Kështë më zonë dhëj që duhet me folë që Jo, tash. ti mos fol sen. Okej. Se Dafina ka vendosur me bo vetlat tepër pak. Qysh pesheni i ka vetlat e veta tepër bukra, i ka kit natyral, s'ka pigment, i ka hek krejt, i ka pastru venin. Me qef, kështu, ja kisha bo shumë, shumë, shumë pak, veç i to zbraztina, edhe nuk po du më ju dallu hiq që i ka bo. Qartë. Nuk i kena vendos anestetik, se kjo është shumë e fort. Tash do na mu majt. Tash s'ke qare. Po po them. Po dhe me. Kallzo drejt se s'ta nuk ta qesim, fol më ti. Pak peni, tash me një, me thonë që s'peni, s'peni. Ishto e doru shumë është dhe që tash. O të kërkur s'kisha rreziku, po ti e di që unë është me doru. Hec ka me ti që biletat. Shu ti po knash në që është live, comeback vokalista, band edhe orkestra. Pënxena sollën dhe tani mos koncertit janë zgjedhjet. Ma mirë kishe thonë ma pak dhem, e pse që kish njëri mo, a vetëm? Pregatitet, mirë e kiti, po që unë e drejt. Hajde se mas me eshtra është ti bëjone pak. Kita ti bëjë. Po unë e kom menu për e me që kiti kom e kom menu për të. E Dafin bre, tani vetlat, ku i nin ti vetlat bre? Po do na më duk mirë kur shi. Po pra, sa mu i ka bo? Jo, ma i madh, që aj të ditë që bën tigri me 4 muj, aj gore të mua, ka më tecë me shtanë. Qëtash e sheh kur vjen live, gjithë kesh. Si qohet prej gjumit, kështu keti kuq i loth, apo den? Drejt, drejt, pe këto, pe lukthet ke më kallzu, apo të pëlqej? Okej. Tash e se thuj jos. Jo. Jepja pasqyrën. Hajde, Daf. Ku janë? Janë. I love it. E të bashkë Kam bo të mira.